A do bëhem do njëherë shqiptare, Fifi ka një kërkesë publike për Edi Ramën. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Këngëtarja e njohur Fifi ka bërë një kërkesë publike për disa nga krerët më të rëndësishëm të institucioneve shtetërore në vend. Përmes një postimi në Insta Story, ajo i ka kërkuar presidentit Bajram Begaj, kryeministrit Edi Rama, kryebashkiakut Erjon Velia dhe ministres së kulturës Elva Margaritit të marrë një pasaportë shqiptare. Fifi ka theksuar se tashmë ka 7 vite që jeton dhe po zhvillon karrierën në Shqipëri. Si një vajzë shqiptare nga Kosova që veproi dhe jetoi tash e 7 vite në Shqipëri dhe dua fort të pajisem me pasaportën shqiptare me Shqiponjë. A mund të ndodhi që të bëhem shqiptare ndonjëherë, ka shkruar këngëtarja në formë lutjeje. Kujtojmë që aktualisht ajo po shijon lidhjen e dashurisë me biznesmenin Adis Patushi. Ata u njohën kur Fifi doli nga shtëpia e famshme e Big Brother VIP. Falenderojmë për mbështetjen Mani Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.